Hallo mir Mama. Ich hatte auf deck mein Hangelbuch per Soden. Per das ja stetig bra. Sam Lohler. Bürüm. Po jam jam të gjiru këtë filmin është. Po ata ko sa më arë shpi, imi nëtë. Se sa me hangre, që e tu hangre i pizë. E me shka me shku pra për jam deri në mjesë. Vaj, videoklipi, imaginoni, thjesht imaginoni një moment. Ama, vidhuni, pre, kua kjara, kua kjara. Kjarë janë kësha zemrën, kjarë është me tezën e vetë, me atë dy kushejnat vetar, janë të shku për darkë. Dhe... Burin po në djetë. Nga të, ha?